Javirja me vajtim, o i dhemshur të lutej, edhe këmbët besërisht po t'i fshinte me flokët, dhe thelazi po psherotin dhe thëriste me lot në sy. Mos më në dherit, mos më përbuz, o i mirë, prit më se po vi plot me pendim edhe shpëtom, o Zoti më shirave. Të erdhi lavirja sot, miro dhe lotë derth, këmbët t'i lanë me mall, o Perëndi dhe Zot, dhe nga mëkatet e shpërblen mëshirë e njëridashësit. Kuvendi i të paligjve mblidhet për kotësira me mendje të ligë, që të deklaroj të dënuar ty shpëtimtarin o Krisht, të cilit i këndojmë. Ti e Perëndia ynë dhe s'ka të shenjtë veç teje, o Zot. Kyrie kata fii, eugeni thisimi, en gelea ke gelea, protu ori geni. Këshillit mërshëm i të paligjve, duke pasur shpirt hyjt luftues, mendohet të vras Krishtin e drejt si të dëmshëm, të cilit i këndojmë. Ti je Perëndia ynë, dhe s'ka tjetër të shenjtë veç teje, o Zot. Unë që shkela ligjet më tepër se lavirja, nuk të prura fare shilotësh, por me heshtje të lutem dhe të bie ndër këmbë, duke puthur me mall këmbët e tua të pacënuara, që të më falësh ndjesën e fajeve si Zot, mua që të thëras, o shpëtimtar, prej baltës e veprave të mia, shpëton. Gruaja ish plan prirse, befas u tregua e menqur, duke u rryer veprat e turshme të mëkatit dhe kënajsit e trupit, duke shkuar ndërment dhunën e shumët dhe përdorjen e ferit, që do të vuajnë laviret dhe plan prirsit, ka të cilit unë jam i pari edhe druhem. Por që ndroj të ekstërvitja e poshtër, unë i çmenduri. Por gruaja lavire pati frikë dhe me nxitim erdhi, duke i thirrur shpërblyesit. Njëri dashës dhe më shirplot, pre baltës e veprave të mia, shpëton. Të mërkurën e madhe e të shenjtë, etrit e përmbihyshëm vendosën të përkujtojmë gruan mëkatare, që leu Zotin me miro, se kjo gjë
ngjau pa kohë për para pësimit shpëtimtar. Gruaja vuri mirë mbi trupin e Krishtit, e bëri për para mirosjes së Nikodhimit. Po, Krisht Perëndi, që u leve me miron mendore, çlirona prej pësimeve të ashpra dhe më shirona si vetëm i shenjtë dhe njëritashës. Amin. U tukur, mos mirë njohës dhe zemërzi i lig, negocion një dhurat të vyër për Perëndi, e të cilën o zgjidh detyrimi mëkatarve. Por Juda i thmeruar, trektoi hirin e Perëndishëm. Vajti dhe tha krerëve të paligj, çdoni të më jepni, dhe unë do t'ju tradhtoj Krishtin e kërkuar juve që e doni. Juda shiti miqësinë e Krishtit për arë, kurse shpirtra tanë, o Krisht Perëndi, edhe shpëtona. Çfarë argjendashje të ashpër kishte armiku? Prandaj e harrove mësimin që tër bota nuk vlen sa shpirti, dhe nga dëshpërimi vare veten o tradhtar, kurse shpirtra tanë, o Krisht Perëndi, edhe shpëtona. Nusëroren tënde shoh, o shpëtimtar im të stolisur, edhe rob nuk kam që të hyj brenda në të. Ndriçoma pra stolin e shpirtit, dritë dhënës dhe shpëton. Ty të birin e vigjereshës, lavirja të mori vesh që je Perëndi dhe të thoshte, duke të lutur me qarje, se punoj vepra që meritonin lot, zgjidh ma detyrimin, si që zgjedhun grëshetat. Duam mua të urejturën që drejtësisht të dua, dhe do të lëqis në për ta grambledhës, mirë dashës. Kur blaton të miron më katarja, atere në zënë si mere e vesh me të paliqt, ajo gëzoj duke derdhur miron e çmuar, edhe aji nëziton të shiste të pa çmuarin. Kjo njihte Zotin, edhe aji ndahej prej Zotit. Kjo çlirohej, edhe aji bëhe rob i armikut. Gjë e të mërshme, shpirt thjetësia, gjë e madhe pendimi. Këtë dhuroma, o shpëtimtar, që pësove për ne dhe shpëtona. O poshtërsi e Judës, shikon të lavirem të puthe këmbët dhe mendon të mi dinakri puthin e trathis. Ajo zgjidhi gërshetat dhe ky lidhej prej zemërimit, duke prur ligësin e kundërmuar në vend të miros. Se cmira nuk di të preferoj të dobishmen. O poshtërsi e Judës,
prej së cilës shpëto shpirtrat tan, o Perëndi. Lavdiatit e birit dhe shpirtit të shenjtë. Mëkatarja rendi të blej mirë të shumë vyreshme, që të miros mirë bërsin dhe i thëriste mirotarit. Jep ma miron që të lyej edhe unë atë që mi shuajti të gjitha mëkatet. E zhytura në mëkatet të gjeti si liman shpëtimi dhe duke derdhur miro. Ja, ai që sjell pendimin e mëkatarve. Por shpëto më Zot nga shqota e mëkatit për mëshirën tënde të madhe. Ti ndeo flokët lavdhirja ty Zotit. U ndeo duart Juda të paligjve. Ajo që të marrë ndjesën, ky që të marrë argjëndën. Prandaj të thërasim ty, që u shite dhe na shpëtove. O Zot, lavdi më ty. Tu afrua një grua e kundërmuar dhe e baltësuar, duke derdhur lot ndër këmbët e tua, o shpëtimtar, dhe duke kallëzuar pësimin. Si ta ngre syrin tek ti, Zoti? Tu afroa një grua e kundërmuar dhe e baltësuar, duke derdhur lot nër këmbët e tua o shpëtimtar, dhe duke kallëzuar pësimi. Si ta ngre syrin tek ti, Zoti, se si vet ke ardhur për të shpëtuar lavdhiren, ngrem nga gropa mua të vdekurën, ti që ngrite Lazarin prej varit pas 4 ditësh. Prit më të mirën, o Zot. E dëshpëruara për jetën e saj dhe e mençura në sjellje, duke mbajtur miro, të erdhi pranë duke thirrur. Mos më thej mua lavdhiren. Ti që linde prej virgjëreshe, mos i çvështro lotët e mi. O gëzim i ëngjëjve, po prit më të penduar mua, që s'më hodhe tej kur më katoja, o Zot, për mëshirën tënde të madhe. Pjesë nga himnologjia e të mërkurës së madhe dhe të shenjtë, në të cilën përkujtojmë gruan mëkatare që leu Zotin me miro.